Ngjarja tronditse në Shënavlash të Durrësit ka shumë pikpyetje të cilave nuk ju është dhënë ende përgjigje. Fëmijët dhe nëna e tyre sipas grupit hetimor kanë dhënë deklarata kontradiktore për autorsinë e krimit, por në bazë të hetimeve të deritanishme, policia deklaron se autori i qitjes së armës është djali i madh i Pëllumbit, Hyseni, i cili ka bashkëpunuar me motrën Hygertën. Hetuesit kanë bërë prova në poligon qitje me armë për të provuar nëse Hygerta di të përdor armën. Nga ana ligjore, policia ka zbardhur ngjarjen ku kemi tre anëtarë të familjes të arrestuar dhe një nën hetim, por cili ishte motivi i vërtet i kësaj ngjarje kaq të rëndë saqë bëri bash të gjithë fëmijët të vrisnin baban e tyre. Pista e fejesës pa dëshirë të Hygertës dhe dhuna në familje apo incesti janë përjashtuar nga hetuesit, por një pistë e re dhe e fortë është ajo e konflikteve pasurore për tokën ku personazh kyç është djali i madh i Pëllumbit, Hyseni. Pëllumbi zotëronte rreth 12 dynym tokë, të cilën e kishte edhe me dokumenta të rregullta. Gjatë kontrolleve në banesë policia nuk i ka gjetur këto dokumente, madje në shtëpinë të ndjerit nuk janë gjetur as para. Këto dokumente të tokës i mbante gjithmonë me vete Hyseni, kudo që ai shkonte. Gazetari News 24 Igli Çelmeta shkoi tek pronat e Pëllumbetës dhe bashkëbisedoi atje me vëllane të ndjerit. Sa sipërfaqe toke ka Pëllumbi këtu? 60 lëm. Pjesa juaj është pjesa tjetër? Po, tjetra. Së bashku me vëllain e keni nxjerrë në shitje? Po, në shitje. Prej sa kohësh? Prej 5 vjetësh. E keni nxjerrë në shitje tokën? Po. Sa varion çmimi i tokës në këtë zonë? Tu varion... I kam dhonë faktikisht vllajt për 40, pa e si ishte në dakord edhe nuk e lase. 40.000 euro dënymi. 25.000 euro dënymi. Po. Në total, vlla juaj ka një sipërfaqe rreth 11-12 dënymësh sipërfaqe tokë, të cilët ju thatë që e dëshmonon me letra. Po, me letra, të gjitha të rregullta. Ju keni diskutuar me vllajin më parë për ta shitur tokën kohët e fundit para se do të ngjarje rënd? Këtu po. Ishin në DNI fëmijët e ti? A, dhe se di, valla, se që ka bëhaj me ta, po. Unë me ta e kam vizitu. A i numër telefonit është numër i vllajt tuaj? Po, numër i vllajt tim, ja. Shiko ke. Tek tabela? Po. Sa kaq, një mbishkrim i çuditshëm është vënë re nga hetuesit edhe në murin e kasollës ku fëmijët varrosën baban. Në mur shkruhet Eni milioneri, 1 milion dollar. Djalin e madh të Pëllumbit, Hysenin, e thërrisnin shkurt Eni. Në dëshmitë e tyre fëmijët deklarojnë se konfliktet për shkak të parave mes Hysenit dhe Pëllumbit kanë qenë të vazhdueshme. Jati e mbështeti djalin e madh të shkonte në Angli ku kishte paguar 13.000 euro për ta dërguar me gomone, por nuk i eci. Pas kthimit në shtëpi shkoi në Itali ku tentoi të punoi, por pa rezultat. U kthye në fund të janarit nga Italia duke deklaruar se nuk i kishte ecur puna. Atëre, Bushkolaj, me sa duket, prokuria për vrasjen e Metës, e Pëllumbetës, po vjen në pistën e një konflikti pronësie, mes ti dhe familjes për shitjen e tokës. Çfarë di më shumë për këtë konflikt? Është qartë, kjo pistë ka nisur pasi të gjitha pretendimet e fëmijëve të Pëllumbetës që shkak i konflikteve ishte fejesa vajzës me shkesi ram, qoftë nga dëshmit e familjarve me cilët pretendojë që të bëhe nga kjo shkesi, apo qoftë nga dëshmia e personit i cili përflitej që do fejoj me vajzën me Hygerta Metën. Ato e kanë mohuar totalisht që jati donte ta fejonte vajzën me forcë, edhe shkak ka qenë shkollimi. Dhe tani prokuroria Durrësit e vendosur përballë se situatë dhe fakti që fëmijët kanë bërë një kompromis që e motra ta marrë përsipër krimin, kanë nisur dyshimet kryesore që pista për këtë vrasje mund të jetë çështja e pasurisë dhe pronave që kishte familja Meta. Është një familje është vendosur herët nga Kruja në zonën e sektorinia, Pëllumb Meta kishte lindur vetë në këtë zonë, si familje dispononin rreth 12 dynym hektar, po flasim për një zonë që tashmë vitet e fundit ka marrë një zhvillim të madh pasi është zonë industriale, aty janë të ndërtuara kapanone për rroba qepsi dhe bizneset të mëdha. Vetëm pak metra më larg pronës tyre është edhe qyteti i ri i ndërtuar pas Tërmetit, më pak më poshtë kemi zonën e sektorinia që është një zonë që ka potenciale turistike shumë të madhe. Ky ka qenë, mendohet që ka qenë edhe konflikti kryesor në familje. Djali kishte kërkuar që kjo pronë të shitej, kishte pasur mosmarrveshje me babain e tij qoftë për sipërfaqen e pronës që duhet shitej, qoftë për çmimin që do duhet shitej dhe kishte sjell konflikte të vazhdueshme. Nuk dihet se cili është roli i nënës në gjithë histori, por prokuroria po vijon hetimet intensive, duhet kemi parasysh janë bërë testet për qitje me armë si djalit Hysenit edhe si vajzës Hygertës, pasi mendohet që këto dy të jetë njëri nga dy personat. Policia paraprakisht dyshon që është djali, por
për të hequr çdo dyshim të mundshëm që mund të jetë edhe vajza. Ndërkohë pritet edhe përgjigja sa i përket gjurmëve të barutit që gjenden në duart e autorit, pra gjurmën që ka lënë baruti gjatë shkrerjes së armës. Në armën e krimit janë gjetur pothuajse shenjat e gjithë pjesëtarëve të familjes, edhe të djalit, edhe të vajzës, pasi ato kanë qenë aty në momentin që ka ndodhur ngjarja, por janë gjetur edhe armët, janë gjetur edhe shenjat e gishtërimit të djalit të vogël Amarildos, pasi është personi që ka marrë armën e krimit dhe ka shkuar që ta fshehë në zonën e Vaskave Durrës. Duhet të thënë që deri tani, për hir të vërtetës, është bërë një punë e mirë, pasi paktën edhe nga ajo çfarë kanë parë tek dosja, narrativa kryesore që fëmijët kanë dashur të ndërtonin pas sa ngjarje ka qenë mbytja në detet e Jatit. Dhe jo rastësisht makina është lënë në zonën e sektorit Rinia, vetëm pak metra larg bregut detit. E vetmja gjë që nuk kanë llogaritur ose kanë qeduar është fakti që zona për të shkuar nga Shëna Vlashi në sektorin Rinia është të mbushur me biznese dhe me kamera sigurie. Edhe kanë qenë këto kamera sigurie që kanë bindur autoritete që krimi ka ndodhur brenda në familje pasi kanë pikasur djalin Amarildon, duke çuar makinën dhe duke u kthyer me një automjet tjetër. Pastaj historia e dëshmive kontradiktore dihet që fillimisht e mori vajza përsipër krimin, pastaj e mori vllai, pastaj në seancën e gjyqit e mori sërish vajza. Normalisht hetimet janë proces, besoj që janë bërë dhe përgjime ambientale që li për të kuptuar bisedat me njëri tjetrin, por edhe nga zbërthimi i tabulatave telefonike do dalin të tjera detaje për të kuptuar më shumë mbi dinamikën e gjithë ngjarjes dhe se cili është personi që ka shkrepur armën 4 herë për qëlluar në drejtim të plumetës. Prokurori, kemi një pistë të re me sa duket. Ju bindë më tepër kjo pistë një sipërfaqe toke, pra kishte vite që kishte nxjerrin sipërfaqe toke në shitje 5 vjet. Letra e tokës e kishte djali i madh Hysen Meta, thot vëllai i Pëllumetës, dhe blera prej 450.000 euro është në fakt nuk është pak. Shiko, në fakt për grupin hetimor që në fillim nuk ka qenë shumë e vështirë për të kuptuar që ajo e prezantuar nga familjarët si një largim nga banesa apo si një zhdukje e viktimës të qëndronte në këmbë si një fakt i prezantuar. Ka qenë disa detaje, siç është edhe fakti që familjarët nuk kishin tentuar ta kërkonin diku të humburin apo të zhdukurin siç ata e prezantuan vetë së pari, mungesa e përpjekjes së familjarëve për të komunikuar në telefon me të, disa detaje të cilat pa kaluar në ato veprimet e tjera hetimore që kanë të bëjnë me marrjen në pyetje, njësër kontradiktoriteti në dëshmitë e dhëna dhe elementë të tjerë. Rasti në fjalë është një rast i përsëritur i veprave penale që lidhen që burojnë nga dhuna në familje, krimet në familje, por që akoma më tragjike nuk e bën ngjarjen vetëm pasoja e ardhur, por qëndrimi që mbajnë të tre fëmijët e kësaj familje, të cilët në unitet të plot me njëri tjetrin, jo vetëm që kanë kryer veprën, kush më pak dhe kush më shumë, se pak rëndësi ka se kush qëlloj mbi viktimën, për aq kohë sa ata janë në solidaritet të plot me pasojën e ardhur dhe me dëshirën që kjo pasoj të vinte. Pra shohim çfarë, dhe këtë e lidh jo vetëm në aspektin se sa e rrezikshme dhe se sa është shtuar së tepërmi dhe sidomos në vitet e fundit veprime të tilla në familje, jo më vonë se sa sot lexova diku për një numër shumë të madh të arrestuarish për dhunë në familje, dhe kjo dëshmon një problematik që siç ndoshta e prekëm edhe në rastin e mëparshëm që po flisnim, të disa mekanizmave shtetërore që nuk funksionojnë. Dhe përpara se sa të kalojmë në të gjitha rastet e dhunës apo krimeve në familje, është shumë e vështirë të gjendet motivi, sepse personat të cilët kanë DNA për rrethanat e ngjarjes janë ata familjarët. Dhe në rastin konkret, referuar dhe një prezantimi apo një referimi publik që ka bërë e jëma e fëmijëve, pra bashkëshortja të ndjerit, është një qëndrim i mbajtur në unitet të plot, edhe fëmijët, edhe e jëma, pra për të nxjerr viktimën si një individ që në mënyrë të vazhdueshme prezantonte. Madje edhe vajza martuar që nuk jetonte me familje, në dëshminë e saj ka qenë në të njëjtën linjë me pjesën tjetër të familjes. Vajza e dhunës apo ngjarjes? Po, për rastin e dhunës, për dhunën që babai shtronte karshi familjes. Ato nuk e kanë ndjekur, por mbaj i referohem situatës së mbajtur nga bashkëshortja të ndjerit apo nëna e fëmijëve. Dhe ajo që është më lënduese në këtë situatë, pra përveç fakti që ka ardhur një pasojë dhe që është vdekja e një individi, është qasja që tre fëmijët kanë, ka shi të jatit të vdekur dhe që e kanë realizuar vetë një veprim të tillë. Dhe në rastet të tilla është shumë e vështirë të zbardhet motivi.
Pra, organet hetimore normalisht që do t'i mëshojnë çdo linje hetimore që del në pa, duke përfshirë edhe situatën që mund të jetë bërë për arsye që lidhen me prona, që lidhen me të ardhurat e të tjera me radhë. Por, ajo që ne si shoqëri duhet të na shqetësoj, pa kaluar më pas në rangun e trajtimit si jurist, është pjesa që sa dëmtim i kemi sjell familjes, sidomos në vitet e fundit, duke mos funksionuar mekanizmat siç duhet. Dhe kur flas për mos funksionimin e mekanizmave, e lidh që në praninë e psikologut në shkolla, që bëhet fjalë për njërën, pra për vajzën e familjes, për të dyshuarën që ka kryer këtë tepër penale, e cila frekuenton të shkollimin e lartë, pra arsimin e lartë. Bëhet fjalë për tjetrin. Ishte edhe me rezultatet mira, me raporton. Pra që nuk bëhet fjalë për individ të cilët, le të themi, ishin të izoluar, të pa edhe jama për bashkëshorta Plumetës kishte arsimim, me sa jo, nuk e kam informacion. Nuk e di për të jamën, por të paktën edhe djali, siç edhe u përmend, pra familja kishte investuar që se investim po e quajmë dhe pjesën për të dalë emigrantja shtetit. Po investim ishte familje që kishte të ardhurat konsiderueshme, nëse flasim... Po të dhe një farë drejtimi në jetesën e tyre. Kështu që edhe motivi që ka dalë ditët e fundit mbetet për të parë dhe për të hetuar, edhe një mënyrë që realisht kjo ngjarje mund të zbardhet dhe të mund të zbardhet në mënyrë të plot për ta lidhur dhe më pas cili është motivi që ka ndodhur ngjarja, është që njëri nga anëtarët e familjes të ndërgjegjësohet duke marrë përsipër edhe pasojat e ardhurat si rezultati këtyre veprimeve të makabre do të thotë. Mentor, në vendin ku gërpos Plumeta në murin përballë, do ta tregoj regjia prapë aty, ishte një mbishkrim që thotë: Eni ose Hyseni, milioneri, 1 milion dollar. Ja ku është? Po shikon tani. Shiko, duhet kemi një gjë parasysh. Ky është një nga rastet që dëshmoj... Mund tjetë indicje kjo? Po pa tjetër që është një indicje, pasi shumë pista kanë qenë në listën e policisët prokurisë që në hapat e parë, por kjo është një nga ngjarjet që dëshmoj një papërgjeshmëri, do të quaj me plot gojen të medjas, dhe është rasti për të kësirë kokën dhe nga vetja ku raportuesit, e terrenit shndronin në verdikt çdo pistë që hidhej në momentet e para. Dhe më pas që shoqërohej nga një dyzinë ekspertësh që nëpër studio vetë quheshin ekspertë kriminalistikës e sigurisë dhe ku flisnin me garancinë absolute çfarë kishte ndodhur, pse kishte ndodhur, duke ushqyer atë lukuninë e gjyqit publik që ndodh këtu në e vërteta na solli deri këtu, por askush s'mund të provojë që kjo është e vërteta, sepse jemi ende në rrokullisjen e pistave dhe ku të rejat zëvëndsojnë, apo faktë zëvëndsojnë një tjetrin, dhe kjo pa që në hapin e parë, kur vajza filloj dhe ndroj dëshmit. Ajo që bie në sy është që një krimi tjilë du të kishtë një motiv madhorë. Dhe zakonisht në krimet në familje, kur krimi ndodhë mes qiftit, dy janë arsyet, tradhtia bashkëshortore, apo xhelazia, marrëdhëniet mes qiftit, dhe kur në mes është paraja. Në Shqipëri s'para shëndodh, por në botë, në pjesën më të madhe të rasteve, krime të tilla ndodhin ose pasojë problemeve të shëndetit mendor, ose kur ka një para të madhe në mes dhe erë logjikën paraja. Në këtë rast, fillimisht ngriti krye dhuna në familje. Fenomeni duke qenë i përhapur, ishte absolutisht edhe shumë i besueshëm. Dhe një pjesë e mirë e shoqërisë në fakt u rreshtuan, nëse do flasim tashmë për rolin apo qëndrimin e publikut, në mbështetje të vajzës, e cila kishte një fëmijë i dhunuar që donte të shkollohej, babai nuk e linte, donte ta fejonte etj etj. Dhe kjo bënte sens, sepse nuk është një gjë që nuk ndodh, madje ndodh rëndom, ku fëmijë të rritur në mjedise të dhunshme, ku asnjëherë s'ka patur dashuri, asnjëherë s'ka patur një moment të lumtur, asnjëherë prindi nuk u ka buzëqeshur, dhe këta fëmijë nuk mund të jenë të arsyeshëm edhe në këtë moshë dhe nuk mund të jenë të gatshëm për të gjetur zgjidhje që lidhen me vetë veprimin e tyre. Por sërish, në të tilla raste, unë mendoj që çdo deklarim përfundimtar që ne mund të bëjmë mund të jetë i gabuar. Absolutisht pista e problemeve që kanë lindur në familje me objekt pasurin, pronën, mund të jetë më e besueshme, sepse është një gjë tërësisht e pa imagjinueshme që tre fëmijë një ditë
të bëhem bashkë, të ngrihen në thotë. Kjo është gjë që mundi bëj bashkë në fakt, prona. Interesi për paran është ai që shkatron çdo lloj ndjesie, nuk ka ndodhur për herë të parë këtu. Para i vitit ndodhi mentor Brau, të vllajën edhe gruan e vllajt në mes Tiranës, një konflikt pikërisht për çështje pronës. Dhe çështja e pronës mund të jetë e besueshme. Ajo parrulla e shkruar aty është vërtet shumë domethënëse. Dhe s'është çudi që një hetuesi të mpret t'ia ketë tërhequr vëmendjen. Megjithatë, përfundimi i kësaj çështje tashmë duke i hequr pjesën tragjike, u mendoj që do të jetë një libër që duhet shkruar për skenar filmi. Përveç filmit duhet shkruar për eksperiencën e një hetimi, sepse është nëse do flasim për gjuhën e juristëve, një ngjarje shumë e bukur për tu. Është edhe një ngjarje ngjashme jeni, po që nuk ka marrë vendin e duhur. Po brenda tragjizmit të vet. Ka ndodhur vjet në Vlorë. Lëmë një anë pjesën. Një djalë i ri 23 vjeçar vret babain e tij dhe inskenon sigurisht të shpërthimi i bombulës gazit, kur në të vërtetë kishte vendosur një sasi eksplozivi tek bombula gazit. Dhe në momentin e parë vrasja u raportua, ngjarja u raportua si aksidentale, si vrasje për shkak të shpërthimit të bombulës së gazit, por më pas hetimet nxorën në përfundimin që Mateo Gluçaj kishte vendosur vetë lëndën eksplozive të montuar me bombulën e gazit që kishte sjellë dhe vrasjen e babait të tij Dyrmishi dhe shkak për këtë pretendonte dhunën familje. Por ishte prona. Jo, në rasti konkret ishte dhuna në familje, por si mekanizëm për të bërë një vrasje për të larguar dyshimet. Kemi para se dëgjoj zotin Hoxha. Sot në emisionin Zemër e Hapur ka patur një intervistë të motrës së Plumetës. Të shohim se çfarë ka deklaruar ajo. Arma nuk i takon vllajt tënd? Jo, absolutisht. Nuk ka pasur armë? Absolutisht jo. Absolutisht. Pra, edhe këtu ata gënjejnë, thua ti, të tre. O e kanë gjetë, e kanë ble vetë, e kanë pru vetë, o e kanë marë borgjë, o kanë i ropë tjetër që ka marë në unë, edhe këte e hedhë si dyshim. Dronë mos ka qenë edhe një i katërt aty, i pesë t'i bjesë, tre kalamajtë, kjo mosa... Kushtë nuk e qenë, që dyshime shke? Po, ajo t'a gjej, e të si atë bëj punën e vetë t'a qesi. Ajo, për ne po them, ajo është monster, ajo duhet se zbën, urgentisht, të meret mirë deri në detaje, ajo duhet japi, jo i ditë, pa ajo duhet japi i javë, llogari, e të qesi, se unë kam dyshimet forta që ajo ma ka, ne nonën ajo ma ka mytë. Në këtë dëshmi, flitet edhe për një person tjetër, të pestë veç në nënës dhe fëmijëve, që mund këtë qënë pjesë marrës në këtë ngjarje, është e mundur si pas jush? Atëherë, duke parë, po themi që ato janë unison veprimit e tyre brenda familjes, nuk mendoj që ka qenë e domosdoshme prania një personi tjetër jashtë familjes, sepse veprimit e tyre para, gjatë dhe pas kryes veprës penale, thuaj se pavarësisht ndryshimit të thënieve her pas here, por asgjë është një cikël i mbyllur mes tyre, pra në aspektin e zbardhjes ose hedhjes dritë mbi autorin dhe mbi motivet e kryes kësaj vepre penale. Unë kam pak dyshime që mund tjetë person tjetër jashtë familje si përfshirë në këtë. Nuk e preashton policia këtë si pizë, që në momentin e parë që ka dalë kishtë dy pista, që ishte familja që kishtë ndimuar të kryente krimin pak në vajzën dhe persona të jashtëm. Se dhe hapja gropës varit të lë pak dyshime që mund kënë qenë edhe bashkëpunëtor të jashtëm që mund t'i genardur në ndim familjes. Mos haro, një person e kemi, është personi që ka bërë shoqërimin me automjet, pavarësisht se ai është Leoni Lirë, pasi ka thënë që më shkërkuar, që me automjetin tim shoqëroi Amarildon, i cili është me automjetin e babait. Në mënyrë ndoshta, në mënyrë krejt të pavetdijshme, e ka dhënë një ndihmë në gjithë të panoramën krimi. Dhe një ndihmë nëse do kishte DNI, por në rastin konkret ai paktën aludon. Shprehet që nuk ka patur DNI, thjesht miku në ti ka marrë nga sektorin ia, ka sjell banesën e ti, por duke parë veprimet që kanë kryer, duke parë që e kanë planifikuar ku do vendosin alibin që do ngrenë, nuk mendoj që është nevojshme prania një autori tjetër në kryerjen e kësaj, në arritjen e pasojës kriminale. Kështu që ishte mjaftueshëm këtë. Dhe nuk ka qenë as i domosdoshëm prania një personi tjetër.
uniteti në të cilin ata dalin me veprimet e tyre është pra solidariteti që ka në mbrojtjen e tezës, pavarësisht se një moment gjejnë dhunën në vite, një moment tjetër në deklarimet e tyre prezantojnë një fejes demek që do ndodhte për efekt të vajzës, një fejes të imponuar. Pra, edhe kontradikta për janë të vrasjen, fillimisht ka vajza e krevaun, pasaj djali, pasaj vajza më nësërish posibur. Veprimeve të tyre, nuk besoj që ka një person tjetër që mund jeti përfshirë në këtë ngjarje. Se do ishte e pa mundur që të katër familjarë të bëheshin bashkë për të mbrojtur një të tretë jashtë familjes të tyre për këtë episod. Një tjetër akuzë të fort Bushkolaj që bën Blerina, që bën motra Lutfie Muka për Blerina Metën, është që ajo pikërisht bashkëshortja e Plumetës si ka vrarë dhe nënën e saj. Nuk e di nëse të njëjtën dëshmia e mund ta ketë dhënë nëse është pyetur nga hetuesit, ajo është një dëshmi mund të jetë edhe në kushtet e rënda psikologjike, pasi dëshmitë e familjarëve të Plumetës kanë shigjetuar përgjithsisht bashkëshortën e tij. Por është vërtetë se ajo çfarë dimë është që familja bashkëshorte e Plumetës, Blerinës, ka një histori vrasje pasi nëna e saj në Kurbin ka vrarë vjerrin dhe ka plagosur, ka vrarë vjerrin, falë, dhe ka plagosur vjerrin e saj, ngjarje për cilën ka kryer disa vite burg dhe më pas është lënë lirë. Aktualisht Blerina bashkë me vajzën e madhe, e cila së fundmi është divorcuar nga bashkëshorti i saj pikërisht për shkak të kësaj ngjarje, janë zhvendosur në gjormë të Kurbinit ku jetojnë tek familja e Blerinës. Por sa i përket dëshmisë së motrës, nuk di them që shumë vite më parë i ka vdekur jati Plumbmetës, pastaj i ka vdekur nëna dhe në moment që ka ndodhur dhe vdekja, prindërve dhe familjarët e Plumbit janë distancuar thuajse totalisht nga marrëdhënia që kishin me familjen e Plumbit. Motra e Plumbit çfarë thot? Veç vajzës së madhe që ka qenë e martuar dhe e ka sjell krushtia, fëmijët e tjerë të Plumbit nuk kanë marrë pjesë në varrimin e gjyshit, pra babait të Plumbetës. Ka patur një distancim të plot nga familja e babait. Këto përdorë si indicje, me sa duket Lutfie Muka, për të thënë që dëshmitë e familjarëve të Plumbit përgjithsisht edhe ato janë koherente dhe të gjithë takrin dhe sulmin e tyre ato kanë të koordinuar tek bashkëshortja. Ata shohim edhe një deklaratë tjetër të motrës gjithmonë të Plumbetës, Lutfie Mukës. Duhet të hetohet deri në pikë të fundit e oma, pse e kanë lënë nonën e vetë lirë, pse? Pse? Nuk mundet, është e pa mundshme një femën, sidomos Hygerta, aqë brisht, Hygerta. Nuk ka mundësi i robë me libra ndorë që të bojt tila krime, nuk ka mundësi. Ose, ana tjetër, dy anë janë. Se ka bo këte femën, se ka bo ajo, e ka zonë të kësirati, edhe ose janë vërtet jashtë toksor monstra, s'ma bagoja me e thonë se më dhemë se pra pjela vlajtim janë. Por nuk ka mundësi, dy rrugë janë. E para, nona, djali madh, to dy tjerë i ka zonë kusuri. Ka një gjë këtu. Kuptohet, referimet apo deklaratat e familjarëve janë emocionale dhe përgjithsisht edhe nga, e kemi parë këtu edhe në rastin e ngjarjes së rëndë në Kosovë, do të them, ku përgjithsisht edhe nga hetimet nuk konsiderohen, por unë nuk mendoj që prokurorisë apo policisë në Durrës nuk i ka shkuar ndërmend implikimi apo dyshimet tek bashkëshortja. Pa dyshim që lënja në gjendjet e lirë nuk është heqje dorë nga objektivi i hetimit, por mund të jetë taktik për të mësuar më shumë përmes këtij personi. Kështu që edhe këto thirrjet besoj që janë thjesht emocionale, pa dyshim që çdo kush në rrethin familjar është i përfshirë apo mund të konsiderohet një person i dyshuar në këtë fazë të hetimit. Pastaj ka edhe një fakti që është lirë mamaja, pra edhe pse është ka bashkëpunuar duke në unison, është e lirë, të tjerët janë të arrestuar. Shiko, nuk e shoh në atë aspekt sepse veprimet hetimore do nxjerrin se sa e përfshirë dhe deri në çfarë mase është e përfshirë mamaja. Pra aq kohë sa burimet kryesore të dhënave për individualizimin e autorëve të krimit lidhen me deklarimet e dhëna në mënyrë
jo të përputhura me njëra tjetën të tre fëmijëve, atëherë nuk mundet që prokuroria të kaloj deri në atë pikë dhe të individualizoj si autor dhe bashkëshortën e të ndjerit. Të paktën në këto momente, megjithatë, në qoftë se shohim në tërësi atë çfarë prezantojnë edhe familjarët e të ndjerit, por edhe fëmijët tashmë të dyshuar, por edhe bashkëshortja, ka një problematikë. Ka dieni është protagonistë ngjarjes, si ja mund të largohet ajo për shembull, nuk e gjejmë më. Po nga të shkojë. Se mund tjetë edhe një teknik të taktik për të parë se si sile... Pashaportën se kanë bajtur, me sa di unë? Nuk... Unë besoj që është në vëzhgim, se... Unë besoj që vazhdojnë në rangun e taktikave të hetimit për të dalë aty ku duhet. Ajo është në hetim eni dhe policia Durrësit është koordinim me policinë e Kuvejës për lëkë për vendodhen e saj dhe kryen kontrole dhe në banesën e prindërve të saj, deri saj hetimi. Ishtë bajtu pashaporta, pra informacionin për pashaporta nuk e kam fix, por është njëri që është në nëmbikëqyrjet policisë shtetit, pasi nuk është prejaktuar pisa që nuk është kanuar. Thjesht e hedhin në sistem tim, së moment që e tenton kaloj një pikë kalimi, e blokojnë. Pra nuk është ky problemi. Unë po thoja diçka tjetër, po thoja këtoj që nga familjarët e të ndjerit prezantoj që në vite është tentuar që të izolohet i ndjeri nga pjesa tjetër e familjes. Nga vlezit dhe motra. Dhe kjo në fakt, po të shohim në thelb, na hedh po është gjithë teorin e prezantuar dheri tani, që ky individi i cili... Familjarët e të cilit, pra bashkëshortja, ka arritur të izoloj nga familjarët e vetë, të ketë qenë i aftë të dhunoj familjarët e ti nga një ratë, dhe të ishte një autoritari madhë që të marrë një vendim për shitjen e një prone, ku kishte 5 vjetë që kishte dhënë tabelën që të dashesë. Pra ka disa detaje të cilat ne duhet të presim pa tjetër hetimin. Pra ndaj, unë këmgull dhe them, edhe për shkak të eksperiencës personale, është shumë e vështirë që në raset e krimeve në familje të zbulohet motivi i vërtet për të cilën ka ndodhur. Dhe ajo që mund të zbardhë ngjarjen konkretit është që të punohet, dhe kur them të punohet, e kam parasysh faktin e këmgulljes me të tre fëmijët e familjes. Pra me të tre të dyshuarit kryesor. Pavarësisht se ata mund të kenë tendencën siç edhe e kanë bërë deri në këtë momente, por vrasja për shkak të marrëdhënieve familjare është një vepër penale që dënohet jo më pak se 20 vjet burg deri në burgim të përjetshëm. E përpasoj, kemi tre të dyshuar deri tani, të cilët mund të riskojnë dhe burgimin e përjetshëm për shkak të dhe në fund të ditës çfarë i leverdis apo çfarë përfitimi ka kjo bashkëshortja e të ndjerit që të largohet me pasaport apo pa pasaport. Pra janë disa detaje që un jam e bindur që hetimi do t'i nxjerrë, se deri në fund të këtij hetimi kam përshtypjen që ndonjëri nga fëmijët do reflektoj për të nxjerrë dhe atë çfarë ka ndodhur. Eqar, Kikia thotë që rrëfimet e familjarëve janë emocionale, patjetër që janë, por ato konvergojnë, pasi pak më parë Bushkola i tha që edhe prokuroria mendon që është djali i madh në fakt ai që ka personi që ka shkruar armën. Edhe motra e Pllumb Metës kështu thot, nuk mendon që është Hygerta, e cila është e brisht, është me letra nduar, me libra nduar. Edhe këto dëshmi korrespondojnë dhe me dëshmitë të njërit familjes, qoftë grushku i parë i familjes, qoftë vajzat të cilat e kishin shoqje shkolla apo personat të cilat ishin rritur me Hygertën, e përjashtojnë thuajse totalisht pjesën që ajo mund ta kryente këtë krim. Po besoj që prokuroria mund të vendosë në mos ka vendosur për të bërë edhe ndonjë eksperiment hetimor nëse e dyshuara arrinte faktor plotësues. Janë bërë testimet e qitjes me armë, qoftë Hygerta Metës edhe të Hysenit. Normalisht këto po analizohen dhe po verifikohen nga ekspertët e policisë. Zoti Hoxha, e diskutojmë bashkë, është edhe Bushkola më konfirmon që së fundmi grupi hetimor hedh poshtë pistën e dhunës familje. Është një pistë pothuajse në gjithat deklarimet e bashkëpunëtorëve të familjes, se të njohurve të familjes, se personave të cilët punonin me Pllumb Metën. Pra, është një pistë që nuk ekziston më. Është një pistë që thuajse nuk ekziston, edhe për shkak të gjithasaj çfarë ne diskutuam. Madje që në momentet e para dëshmitë kryesore të njerëzve të cilët kishin kontakt me familjen dhe ishin të parë që shkuan në vendin e ngjarjes, pasi morën vesh nga mediat për lajmin, gjëja e parë që thanë të gjithë në unison,
Pra edhe nëse nuk e njeh njëri tjetrin, ishte njëri i qetë dhe ishte njëri punëtor. Të njëjtën ndëshmi dhanë edhe personat me cilët ky punonte si roje tek tregu i makinave dhe si lavazhier. Ishte një njeri korrekt edhe ishte një njeri punëtor. Edhe tek çështja e fejesës, të gjitha dëshmitë e njerëzve të pyetur, qoftë djali që do fejoj, qoftë familjarëve me cilët pretendonin të kishin krushi, dhe familjes me cilën kishin krushi, i hodhën të gjitha poshtë aludimet e çështjes së fejesës me zor. Edhe pjesa e ndarjes familjes që me drejtë ceku Elizabeta e përjashton thuajse totalisht. Dhe shkaku kryesor ose të paktën pista kryesore ku tani po ato është pasuria dhe për këtë i kanë bërë një letër te kadastri së Durrësit që t'i vendos në dispozicion dokumentet në raport për çështjen e pronësisë, pasi ato dokumente ende nuk janë gjetur sot e kësaj dite që flasim. Atëherë mendoj absolutisht që në qysh në fillim nuk kam qenë i bindur për pistën ose motivet e veprës penale, pasi duke parë mënyrën e jetesës që bënin, zona ku jetonin, ishte pa mundur dhe nuk jepni asnjë detaj, një dhunë konkrete, një rasti konkret me përpashëm që ajo kishte qenë e dhunuar psikologjikisht apo fizikisht në mënyrë permanente, aq sa ta detyronte këtë që të bashkëpunonte me vëllezërit dhe të arrinin pasojën kriminale që të vrisin babain e tyre. Më shumë do ishte kjo pistë nëse do kemi vetëm këto dy. Është më bindse kjo e pasurisë, për shkak të pasurisë. Ajo që ka bërë që të involvohen këtë vepër penale dhe të bashkohen në qëllimin e tyre kriminale, në arritjen e pasojës kriminale, të tre apo katër, apo mund të jenë edhe pesë, po themi, nëse janë bashkëpunëtor të tjerë në kryerjen e para, gjatë apo pas kryes veprës penale, mund deri tani në këto pista më bindse është kjo e pasurisë absolutisht, sepse siç u tha edhe nga prokuroria, ish prokurore, fakti që bashortja, fëmijët kanë patur atë forcë sa ta izolojnë edhe nga tafrimi e tij, nuk do thotë që ky nuk ka qenë njeri i dhunshëm, nuk ka qenë njeri autoritar, nuk ka qenë njeri i cili po të kishte qenë një nga këto do të reflektonte on shoqëri, on familje, on mjedisin ku jetonte, pra do të kishte informacion nga persona të tjerë që mënyra e jetesës së tij, mënyra sjelljes së tij me fëmijët do ta izolonte spaku paraprakisht që të mos vazhdonte, pra pakën praktike kaluar vazhdonte arsimin e lartë. Fëmijët e tij mbledhin lirë shëmsan në Angli, në Gjermani, ku shkon në Itali e tjera me radhë dhe kishin kapacitetin, kishin mundësitë që ta mbronin motrën e tyre apo ajo vetë një moshë madhore mund të vendosej në një ambient tjetër që t'i largojë dhunës nëse nuk do donin që ta bënin prezente në institucionet shtetërore, pra kishin çdo mundësi tjetër përveç kësaj. U besua afrofe ajo, thash në hapat e parë, duke patur parasysh që dhuna në familje është një fenomen kaq shumë i përhapur dhe duke patur parasysh po thjesht i minis nga precedentet. Një lloj legjende jo kanë ardhur nga një fshat ku atje vrasin një tjetrin e ishin historira të tilla. Por kjo ra shpejt kur përmes dëshmive të njerëzve që e njohin u vizatua identiteti karakterial i personit. Dhe duam apo s'duam ne kjo ndikon, nëse të gjithë e vizatojnë atë si një njerëz të qetë, jo problematik, qoftë me njerëzit e tjerë që njeh, qoftë me familje, normalisht që bie. Dhe mbi gjitha, dy djem në atë mosh fizikisht shumë të fortë, nuk mund të dhunoheshin, apo nëse do kishin qenë përpara një babaj të dhunshëm, ishin absolutisht të mundur që ta izolonin. Dhe pastaj edhe historia e fejesës sikura, sepse në një farë mënyrë jemi të pronësia, do të amë në bashkë. Foli pak për çështën e titujve apo tezave që kanë hedhur gazetarët, desha të theksoj një diçka. Ka një predispozit policisë shtetit për qenë pak dorëlëshuar në raport me krimet familje, qoftë edhe ndonjën e informacionit. Ne kemi rastet për ekzekutimet mafioze që janë kryer në vend ku 90% janë thuajse të pasbardhura dhe predispozita është për të bllokuar çdo tentativë për të marrë informacion. Ndërkohë në rastin konkret kishte një predispozit qoftë policisë dhe qoftë prokurisë për të dhënë sa më shumë detaje dhe kjo ndodh përgjithsisht për krimet familje. Krimet familje pavarësisht vështirësisë së madhe që kanë në fillimet e para janë ngjarje që zbardhen në masën 90%, ndryshe nga krimet e tjera që janë ekzekutimet mafioze. Pra, ka fajin policia, po jo, nuk e ka fajin policia, por fakti që ne kemi një drejtues policie që është e pamundur që ti ta kesh në konferencë shtypi për atentatet mafioze të pasbardhura, ndërkohë që për një ngjarje të tillë del edhe në studio televizive dhe jep gjitha detajet e mundshme. Keq kur është
keq por nuk është. Jo, jo, nuk është keq por është policia që duhet ketë edhe një farë standardi në raport, qoftë edhe me dhënien e informacionit, por mbi gjitha nëse do ndiqte një standard hetimor si me këtë ngjarje, unë besoj që mund zbardheshin edhe shumë krime të tjera. Un jam në fund dhe kam vetëm një pyetje, do ta ndaj mentorin se s'kam kohë ta ndaj me të gjithën, pastaj do jemi në pjesën e fundit. Pavarësisht pistave të gjithave dhe atyre që ecin më shumë e më pak, me sa duket pronësia, do të mbetet paktën deri tani. Tre fëmijë që vrasin për ca para baba, me gjitha të. Në të hapat e parë, kur po të gjonim, apo në prezentimi parë publik i tyre ishte në seancën e masës e sigurisë, mua thell, këta më duken si personajet, apo personajji i Camus tek i huaj, ma të ftotësin, pohimi parë i vajzës kishte qenë që po e vrava dhe jam e lumtur për këtë. Isi të vetë kënaqur në ato që pa e prezentuar. Në shprejnë tendensë. Kjo vetë kënaqësi, buronte edhe nga fakti që këta kishin marë përsi për të konsideronin pistën e reagimit për shkak të dhunës dhe kjo bënte që ata të ndjeheshin të lumtur që eliminuan. Unë duhet bëjt cinike ndani, por në qofë se kanë qënë para, kanë qënë lumtur se do marrin ca para. Por... Nuk duhet të bëjt cinike ndani këtu, po... Tani, çështja e parave, u them që historitë me para kanë transformuar gjithkënd. Ne kemi diskutuar këtu, mëse një herë apo dy e më shumë, historinë e Liridonës, dhe kur në Tryezë qëndroi gjatë pista e vrasjes për shkak të sigurimit të jetës, dhe pikërisht me sa duket. U pranua që kjo pistë, apo kjo argument, mund të mjaftonte që burri të vriste bashkëshorten, por tek fëmijët babain, u mendoj për neha që është një histori absolutisht unikale për nga mënyrë e organizimit, sepse një vetëm po mund të bëjë. Gruja po njëherë, burri gruna për gruja burrit. Por, edhe një fëmijë ka arritur, si që ishte rasti që tha kolegu për atë të vlorës. Por, tre fëmijë dhe mbi gjitha një vajzë brënda, duke patur parasysh afeksionin e vajzës me babain, dhe kur është pikërisht kjo që merë të përsi për të ishte autoria, kjo është unikale. Ndaj thashë, kjo do duhet mbetet në historinë e hetimit një dëshmi që do duhet shkruhet për të shërbyrë gjeneratave të reja të hetuzve. Kam përshkëtjen që i dyshuar i kryesor mbetet djali mati familjes, se duhet ta lidh me atë pjesën që mentori Sapo e tha, që vajza merë përsi për vetë autorsin, kjo bëhet, unë jam e bindur që të dy fëmijet e tjerë, që të djali vogël i familjes, pavarësisht nga ato veprime që mund këtë kryer për të fshehur, për të krimin më pasë që ka ndodhur, është një loj solidariteti për të mbrojtur djalin e madhë të familjes, ku kanë rënë dakord së bashku me nënën e tyre për mënyrën se si ka ndodhur. Po motrën? Që nuk bëhe solidaritet me motrën? Jo, ideja është që e ka ngritur një loj pretendimi me idejnë që mund këtë jetë cira më vonë. Që mund këtë jetë cira për shkak të shkaku për tjene zbërë dhe dhunës. Sali cira do këtë? Të vazhduhet. Se dekada në burg do kaloj, apo jo? Se nuk bëhet fjallë. Pra ndaj duhet të presim që ndo njëri për tyre të reflektoj dhe të filloj të ketë ndjesh përin e dhimbjes edhe ka shi babaj të vdekur. Në vështirë më duket kjo, po që si... Jo, nuk është e vështirë nëse prokuroria bën një punë bindëse, në sensin e të marë të informacionit. Njëri nga këta absolutisht që do thyhet, me i punë intensive do thyhet. Por, varianti kryesor është ajo që, sepse, shiko, ne duhet të kemi parasysh fillimisht që të bëjmë si që bë një loj performanse asaj që a prezenton të indjeri, të bëtë edhe për se cilin nga fëmijët. Pra, qëfar përfajson djali madhi familjes, dhe qëfar historiku kaj. Pra, për të ditur nëse ka qënë, për jo për dërues, për të ditur nëse ka qënë, pra, janë njësër elementës që hetimi do të nëzjerë në pak. Pesa duke të mlidhe me pra për të njërë, publicitet dhe shkojmë pjesë në tretë.